Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Tefik Salihu, po japim lajmet në televizionin Tema. Ndër të tjera, sonte do të ndiqni. Kosova e ndem me regjim gjysmë autoritar, thuhet në raportin më të ri të organizatës Freedom House. Nxënësit kosovar në mesin e adoleshentëve më të shëndetshëm evropian. Institucionet komunale dhe organizatet e dalë nga lufta shënuan të ndara ditën e çlirimit në Ferizaj. Në raportin më të ri të organizatës Freedom House, vendet në tranzicion 2014, thuhet se Kosova dhe Serbia, pas disa viteve retorik të përshkallëzuar dhe negociata të dështuara, kanë shënuar përparim të madh në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Megjithatë, sa i përket demokracisë, Kosova edhe si vjet është përfshirë në grupin e vendeve me regjim gjysmë të konsoliduar autoritar. Në tabelën prej 7 pikësh, ku njështë i përfaqëson nivelin më të lartë të përparimit demokratik, ndërsa numri 7 më të ultin, Kosova ka 5.14 pikë. Në grupin e vendeve gjysmë autoritare bëjnë pjesë edhe Armenia e Kirgizia. Raporti konstaton se pengesat për qeverisjen demokratike janë pritje dominuese në të gjithë Euroazin dhe Ballkanin, ashtu si edhe në Evropën qendrore, ku klientelizmi dhe korrupsioni kanë qenë të pranishëm gjatë gjithë vitit të kaluar. Megjithatë, Kosova është përmendur sot edhe për të mirë. Sipas një studimi të realizuar për herë të parë në Kosovë nga zyrat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe UNFPAS dhe me fondet e qeverisë së Luksemburgut, nxënësit tanë renditen në mesin e adoleshentëve më të shëndetshëm evropian. Studimi kryhet në çdo 2 vjet në 24 vende të Evropës tek fëmijët dhe adoleshentët e moshës 11, 13 dhe 15 vjeçare. Rezultatet e studimit tregojnë një prevalencë të ulët të duampirjes në mesin e adoleshentëve në Kosovë, me vetëm 4.7% të duampirësve aktiv. Po ashtu rreth 10% të adoleshentëve pinë alkool dhe shumica prej tyre bëjnë këtë shumë rrallë. Ndërsa edhe më e vogël është përqindja e nxënësve që raportojnë përdorim të kanabisit në 30 ditët e fundit, e që është vetëm 1.5%. Pas shkëmbimit të letrave në mes të presidentes së Kosovës Atifete Jajaga dhe zyrës së lartë të bashkimit zyrtares së lartë të bashkimit evropian Catherine Ashton, Këshilli i Bashkimit Evropian ka vendosur që Euleksit t'ia zgjas mandatin edhe për 2 vjet në Kosovë. Por sipas Këshillit të BE-s, Euleksi nuk do të ketë më rol ekzekutiv në Kosovë. Euleksi duhet të që gradualisht të tërhiqet nga funksioni ekzekutiv në fushën e gjyqësisë, por do të vazhdoj të përcjellë zhvillimin e sundimit të ligjit në Kosovë, thuhet në komunikat. Vazhdoj me informacionet të tjera. Institucionet komunale të Ferizajt kanë bajtur një seancë solemne për nder të ditës së çlirimit. Paraprakisht u bën edhe homazhe të varezat e dëshmorëve të kombit. Me Akademi Solemne në teatrin e qytetit, institucionet lokale e shënuan ditën e çlirimit në Ferizaj. Kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt, Milazim Haliti, tha se rezistenca paqësore u shëndrua në rezistencë të armatosur. Duhej organizim për të bërë ballë një represioni të madh sërb dhe rezistenca paqësore u shëndrua në rezistencë ushtarake duke organizuar me bik dhe bijat më të mira të vendit në luftën heroike të ushtrisë lirimtare të Kosovës me në krye komandantin legendar Adem Jashari. Kjo luftë që kishte qëllimin kryesor shtirimin e vendit e ndihmuar nga forcat aleate të NATO-s u zgjeruar në të gjitha biset e Kosovës si dhe në zonën operative të Nerodimës. Dhe kështu, vazhdoi lufta deri në shlirimin definitiv të vendit, ku derdhën gjakun dhe rarë shumë dëshmor bitë dhe bia më të mirë të këti vendi. Për nder të ditës së shlirimit të Ferizajt, homazhe në varezat e dëshmorëve të kombit bën institucionet lokale dhe ato qendrore, por me dy termine të ndryshme.
E përfaqësuesit të shoqatave të dalën nga lufta janë zemruar që nuk janë përfshirë sot në organizimin e aktiviteteve për nder të ditës së qëlimit. Ata bën thirrje për bashkëpunim dhe harmonizim të orarit për organizimin e ditëve të shënuara. Përfaqësues të shoqatave të dalën nga lufta u shprehën të indinjuar me pushtetin lokal të Ferizajt për shkak të mos përfshirjes së tyre në organizimin e aktiviteteve për nder të ditës së çlirimit të Ferizajt dhe për homazhe të cilat sot u bën ndaras dhe në kohë të ndryshme. Ne nuk e kemi bërë ndarjen, le ta dim të gjithë njerëzit, nuk e kemi ndarjen. Ne luftojmë që të jemi të bashkuar. Ne kudo që jemi urojmë bashkimin e popullit dhe pa bashkim nuk bën sepse kjo është amaneti i dëshmorit. Kush është nda e ka opinionin e vet, ne distancuohemi nga ndarja. Nazmi Krasniqi, kryetari i shoqatës së veteranëve të luftës, tha se institucionet lokale më shumë rëndësi i japin shënimit të ditëve të tjera sesa ditës së çlirimit. Kjo është një praktikë e veçantë, praktikë e rejështë, praktikë ju e mirë, sepse ne nëse për karnevale ndalojmë mos me punu shqitorët, për ditë të Evropës ndalojmë mos punuar shqitorët, e sot dita e qlirimit e të gjithë a neve, edhe ata që e prjetu lirin, mos ndalojmë dëshmorët për një ditë, ma e mene që kjo nuk mund tjetë e pa qëllinë, po është lëshem shumë serias. Neve në knoqë fakti, jemi të knoqër, se pjesmorja në homoze ishte e knashme, po të kishte bashkëpunim do të ishte e shkëllqishme. Ato defektet të mund shme sot janë lëshimin nga kuvendit komunal, absolutisht nga qëtë të dojnë. Në fund të konferencës për medje, shoqatat e dalën nga lufta apeluan për bashkëpunim dhe harmonizim të itinerareve për organizimin e ditëve të shënuara. Ndërkohë, kryetari i Ferizajt Muharrem Sfarqa shpreh keqardhje për mos pjesëmarrjen e shoqatave të dalën nga lufta e UÇK-s në Akademinë Solemne të organizuar për nder të ditës së qlirimit. Sfarqa dëshiron të sqaroj opinionin se mos pjesëmarrja e shoqatave të dalën nga lufta nuk mund të arsyetohet me ndryshimet që u bën një ditë më parë në orarin e ngjarjeve për këtë ditë, pasi ndryshimet u bën për t'u krijuar mundësi qytetarve të merrnin pjesë edhe në zbulimin e lapidarit të dëshmorit Agi Matoshi, një ceremoni kjo e pa harmonizuar me orarin e hartuar më parë nga komuna. Nga ana tjetër, qytetarët, organizatat e dalën nga lufta e UÇK-s dhe të gjithë të ftuarit u njoftuan një ditë më parë me ndryshimin e orarit të manifestimeve për ditën e çlirimit. Në rrugën Enver Topalli në Ferizaj, sot u shpalos shtatorja e dëshmorit të kombit Agim Matoshi, bashkëluftëtar dhe përfaqësues institucional, vlerësuan lartë veprën e tij. Agim Matoshi ra më 25 tetor të vitit 1999 në doganaj të Kaçanikut. Në shënimin e ditës së çlirimit të Ferizajt, u shpalos shtatorja e dëshmorit Agim Matoshi, i cili ra dëshmorë më 25 tetor të vitit 1999 në doganaj të Kaçanikut. Bashkëluftëtarët dhe përfaqësues institucional vlerësuan kontributin e Agim Matoshit dhe të gjithë dëshmorëve dhe luftëtarëve të lirisë. Që të arrihet liria, që të arrihet çlirimi, duheshin sakrifica të mëdha. Dhe kushdo që mendon ta mohoj, ta minimizoj luftën shërimtare të Kosovës, le të vinë dhe le të shohin varret e dëshmorëve, sepse këta janë dëshmia më e mirë, më e madhe, më e pavdekshme, se këtu është zhvilluar luftë shërimtare, është derdhur gjak për të gëzuar këtë liri. Se Behate Murseli, mbesa e dëshmorit Agim Matoshi, tha se dëshmorët nuk vdesin kur vriten për liri, por ata vdesin kur ne i harrojmë. Është obligim i ynë moral dhe institucional që për herë të kujtojmë veprat madhore dhe sublime të dëshmorëve. Sepse ata nuk vdesin kur vriten, por ata vdesin kur harrohen, fyhen, mos respektohen. Ne me familjes së Agimit në këto çaste përkundër ndjenjes së dhimbjes dhe vuajtjes pikëllimit ndjehemi pa aq krenar sepse kishim dhe rritëm një
një djalë si Agimi, i cili sot është krenaria dhe lavdia e mbarë trevës kosovare. Kryetari i komunës së Ferizajt, Muharrem Sfarqa, tha se me ndërtimin e lapidarve, ndërtojmë kujtimin për sakrificën e atdashësve për liri. Lapidari Agim Atoshit dhe lapidarët, bustet e përmendore të dëshmorëve, martirëve dhe atëtarëve, në fund të fundit të trakasin përjetësisht në ndërgjegjen tonë për të na përmendur e për të na kujtuar se rrugtimi ynë jetësor në liri e pavarësi është shumë më i lehtë se sa rrugtimi jetësor i tyre drejt sakrificës sublime. Përmendorja e dëshmorit Agim Atoshit u ngrit në rrugën Enver Topalli në Ferizaj. Në vazhdim juftoj të ndiqni disa informacione të përmbledhura në blok. Gjatë një super operacioni antidrog të zhvilluar njëkohësisht në Shqipëri dhe në Kosovë, deri më tani janë sekuestruar mbi 57 kg kokain, 18 kg heroin, 150 kg marihuan, nën armë të tipeve të ndryshme, eksploziv dhe makina të blinduara. Deri tani në Shqipëri dhe në Kosovë janë arrestuar 8 persona, ndërsa janë bastisur disa lokacione në Tiranë, Durrës, Fushkruj, Mamuraz dhe Prishtinë. Ky rrjet droge drejtohet nga Gëzim Qela, ish shefi policisë i burgosur në Itali për trafik droge. Drogat e rënda, kokaina dhe heroina siguroheshin në Kosovë, ndërsa marihuana grumbullohej nga kultivuesit në Shqipëri dhe më pas trafikoheshin kryesisht në vendet e Bashkimit Evropian. Në gjykatën themelore në Mitrovic është mbajtur seanca kryesore ndaj Sulejman Selimit, Jahir Demakut, Sami Lushtaku, Sabit Gecit, Avni Zabelit, Ismet Haxhës dhe Sahit Jasharit në rastin e njohur si grupi Drenica. Në këtë seancë, shumica avokatve kanë dhënë fjalën hyrëse, ndërsa seanca do të vazhdoj më 13 qershor. Tom Gashi, avokat i të akuzuarit Sulejman Selimi, ka kërkuar që aktgjykimi të merret në bazë të provave dhe të jetë në harmoni me kriteret e BE-s për një gjykim të ligjshëm dhe të drejtë, misioni i të cilit është Euleksi. Euleksi duhet të nxjerrë aktgjykimin të besueshëm për popullin e Kosovës dhe ky, sipas avokatit Gashi, mund të jetë vetëm aktgjykim lirues. Me takimin Brazil-Kroaci, son të fillon zyrtarisht edicioni i 20 i Kupës së Botës në futbol Brazili 2014. 32 kombëtare do të garojnë për titullin më të lakmuar të sportit botror. Gara që do të zgjasin për një muaj rresht, fillimisht do të zhvillohen në grupe, pastaj kombëtare do të përballen në takime me eliminime direkte, duke përfunduar me lojën finale e cila do të zhvillohet më 13 korrik. Brazilia, që pas vitit 1950, organizon për herë të dytë Kupën e Botës, ka shpenzuar 11 miliard dollar për përmirësimin e infrastrukturës dhe ndërtimin apo rinovimin e 12 stadiumeve. Organizatorët presin ardhen e mbi 600.000 mysafirëve gjatë garave të këtij kampionati. Ndër ekipet favorite numërohen Brazili, Argentina, Spanja dhe Gjermania. Organizuar nga klubi shahistëve të Ferizajt, për ndër të ditës qlirimit u mbajt turneu i parë tradicional në Shatë Shpejt. U tha se interesimi i të rinjve është i madh, por mungojnë hapësirat adekuate për këtë sport. U mbaj turneu i parë tradicional në Shara Ped, organizuar nga klubi shahisteve të komunës së Ferizajt për nder të ditës së qlirimit. Sekretari këti klubi tha se interesimi i të rinjve për këtë sport është i madh, por në munges të objektit, ky sport përzhvillohet kryesisht në përçajtore dhe kafene. Na kemi shumë rini shkollore, e cila është shumë interesume dhe ka shumë talent, mirë po ata nuk mujna mi punë kofe. Dhe më thonë, kemi një handicap për një lokal, për një lokacion, edhe pse kemi premtime prej kryetorit klubit, prej kryetorit komunës, zotrit Forçës, se do të na mundësohet një lokacion, edhe do të na pajiset në pajise, që do të jetë i përshtatshëm edhe për me themelu shkollën e shohut, që do të jetë i përshtatshëm edhe për shahistat e brezit ri, do prej ati na në kindoj një kadet, po prej shkollës fillore, derin, mushin e shtimë, me shah mund të morën në të merën gjatë. I ftuar në këtë turne ishte edhe kryetari Federatës së Shahut në Kosovë, Nusret Avdiu, i cili tha se që nga viti 2003, shahistët kosovar marrin pjesë edhe në gara ndërkombëtare. Opinioni nuk e dim shumë, po shahu si sport është ndër sportet më të avancuara, do të thotë në plan ndërkombëtar. Në prej vitit 2003, do të thotë marrin pjesë në gara evropiane dhe botërore, si ekipe dhe si individ.
Mjerisht që përfaqësuesit Kosovës nuk kemi drejt me shqen, ajo është do të të matej për ka karakter politik, edhepse është një dhe të të parimi i fides është gjensu në asumës të gjithjeni një familje, nuk po funksionon ajo, se me gjitha të politika po është edhe aty kemi ka pak pengjesa, po jemi do të të pranishëm. Prej vitit 2003 për shamë Kosova paraqitet në Kupën Evropiane të klubeve me dy ekipe. Mandej triti kemi të pranishme në gara ndërkomtare, dhe të të në kampionate evropiane, kampionate botrore. Klubi i Shahut në Ferizaj rifiloj aktivitetet para 2 vitesh dhe ka 20 antar, 12 prej të cilve janë shahist aktiv. Ishin këto të gjitha informacionet dhe materialet që kishin përgatitur për këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për momentin, miru pafshim në edicionet tjera.